Për e të dashur në zëndës, e, jemi bashkë për sëri me mua më susë e mirele në orën e psikologjisë. Ne sot do të vazhdoj me temën për metodat e studimit psikologjik, të cilat janë metoda e, të shumanshme, si kurse ka shdo shkenc tjetër. Që kur folëm në fillim në orë parat e para të psikologjisë, së bashku ne diskutuam që, që tjetë shkenc, një deg, një grup një ose faktisht, duhet këtë objekt studimi, duhet këtë dhe metoda. Ne studiuam objektin e psikologjisë, për ta kujtuar dhe thamë që studion sielin e njeriu dhe proceset mendore të lidhura me të, tashmë do të trajtojmë metodat e studimit të psikologjisë, si arin psikologjia në përfundime, në drejtime dhe në teorit të caktuara. Uh, koncepti i metodës të parë, që është metoda në fakt të me thjeshtë që ne e përdorim, uh, psikologët e përdorim shumë një jetën e përdiqme, edhe unë e përdor shumë në fakt vëzhgimin për të kuptuar njerëzit, ndoshta kjo është e natyrshme, po ose ka ditë edhe me profesionin, patjetër. Metoda e vëzhgimit natyror është një metodë ku psikologu shikon në mënyrë të natyrshme ngjarjen aty për aty, në ra, në kohë reale. Siç e kanë pasqyruar dhe këtu. Sigurisht për zbuluar shkaqet e një fenomeni, për të zbuluar se çfarë ndodh, për të zbuluar se çfarë shpjegimi duhet dhënë një teze apo një teori, psikologu vëzhgon. Para disa vitesh kam ledruar një material shumë interesant në fa për vëzhgimin. Psikologët kishin një ide, andikojnë në lojrat e fmive që në arsimin para në zgjidhin e profesionit të tyre të ardhshëm, dhe psikologët që farë bënë vëzhguar në mënyrë naturore në një mjedis kopshi 10 fëmi. A, këta fëmi luani me lodrat të ndryshme, Va, një vajz mund të merte dhe themi lojën që kështë bën të bënte me mjekun, do bëjshë e mjeku, e kështë e që e djemët, këshin makina, automatik, armë, e tjere, tjere. Dhe i vëzhguan për tre muaj me radhë për të parë a do ndikon të kjo në të ardhme në tyre dhe mbajtën shënime sigurisht për gjithë vëzhgimin. Në fakt, studimi ka vazhduar deri sa ata fmi kopsi u bënë uh, uh, në karirën në tyre u bënë të sukceshën pra zgjodhën të në jetë. Uh, unë nuk do hy në detajet se a bënë zhjithën e dur apo ja, por psikologët kuptuan që vëzhgimin dimoj shumë për të parashikuar dhe diku se falë fal aftësive tona personale ose ndjesive që fëmijët kanë që në moshtë të vogël, naturisht që ajo mund të ndikoj dhe në profesionin e tyre të ardhëshëm. Sigurisht që kjo nuk është e prerë, sepse vëzhgimet janë të natyrave të ndryshme, por a i bëjt në mjedise të mbyllur, por mund të bëjt dhe në mjedise të hapura. Do me thënë, në qofë se bërnda një mjedisi si që ne së bashku në klasë, mund të vëzhgosh vëmëndjen e në në një orëmësimi dhe shpërqëndrimin e tyre në një orëmësimi tjetër, sigurisht që kjo është një mjedisi është mjedis imbyllur. Nëse jemi në mjedise të hapura në sheshe publike, letë themi, Uh, shumë psikologë uh, vëzhgojnë për shumbull, psikologët e sieljes, uh, uh, vëzhgojnë shumë për shumbull uh, organizime që bënë shoqëria civile. Ne emër të një uh, në emër të një ideali, në emër të një koncepti që ka shoqëria civile. Dhe vëzhgimi i njerëzve të veçanë, brënda kse situate, në mjedis të hapur, shumë i rëndësishëm, sepse personi që vëzhgohet, nuk e di që po vëzhgohet. Kjo është shumë i rëndësishme. Pra, njeri u është individi që i lirëshëm në sielet e ti, pa e ditur që dikush e vëzhgan. është shumë e vështirë të jemi këta që jemi, kur na vëzhgan dikush. Për shumë në një orë mësimi, jeni shumë më të qetë, vetë me më mësuesen tuaj. Në kjo se na vje një kontrol, për shumë nga drejtoria e shkollës, drejtoresha, drejtori, në ndrejtori, sigur që ne jemi pak më ndryshe. Êshtë njësë si të sigur të vjenë miku në shpi, që përpi që mi jemi pak më të edukuar, thoni më shumë faliminderi, të lute, më falë, se sa kur s'kemi asë një mik, dhe jemi thjesht me pjestarët e familje sonë. Pra, vëzhgimi ka një ndikim të kënjeriu, pra ndaj shpesher, psikologët mendojnë që kur ne vëzhgojmë dhe vëzhgojmë për arsye studimi, individin nuk duhet ta di që vëzhgojt. Në fakt, unë, kur flasë për vëzhgimi dhe ka lobat e kufizimet e vëzhgimit, nuk mund të përdorët në shdo situatë vëzhgimi. Shpesher ka njerë sot që janë shumë të shqetsuar, që janë të vëzhguar në shdo moment. Unë, aktualisht, e ndjej vetën shumë të vëzhguar. Dhe nëse njëri u është shumë i vëzhguar në e, emocionet e brëndshme, në atë që ka thotë, sigurisht që nuk është real. Po ju marë një shumbull shumë thjeshtë, dhe po e, po e shtrojë dhe në, në, në momentin e një pyje tje në jush. Në shpesher kemi parë formate të caktura ku njërësit vëzhgohen në mënyrë të veçanë. Kemi parë kamera që ndodhen e, edhe në mjediset e shkollave, ku shyri, ku shdolje tjere tjerë. Për te, sigurisë, ndoshta psikologët kanë qënë Mendoj unë, um, pjesa uh, e specialistëve që kanë argumentuar me fakte që jo është individ mund të vëzhgohet. Për shumë, në eksperimentin që ne kemi ndjekur her pasere në botë, po dhe në Shqipëri, formatin televiziv Big Brother, është një format që vëzhgohen individ me në personalitetit e ndryshmet të tyre. Për te faktit që kjo format uh, është një format thjesht televiziv për të reshu vërmëndin audiencës dhe për te votimit që unë personalisht mund të kem rezervat e mija, unë mendoj që njerëzit aty nuk janë të vërtet. Dhe aqë më tepër nuk mund të votoj për një personalitet që unë përqenë një format ku njeriu silet, së shë detyruar të silet në atë mënyrë. Se po përvëzhgojt nga Big Brother, nga Bly Mouth. Dhe në vëzhgimin e dikujt, njerëzit aty e ndryshojnë seljen. Dikush e vazhdojnë dheri në fund, formatin, dikush e lënë mesë. Dikush trëmbet, dikush nuk du rëndot më, sepse në psikologjinë e një rjutë nuk mund të marrin pjesë të gjithë një format të tjelë. Të jetosh i vëzhguar edhe në gjumë, edhe kur jetë zgjuar, edhe kur bënd një beprim, edhe kur bënd një sile, sigurisht që nuk është e thjeshtë. Pra, vëzhgimi ka edhe kufizimet e veta, sepse e para nuk mund të përdoret kudo, te Big Brother përdorë, se për mes vëzhgimi arhinë rezultate dhe komente për personashtet, Sile që vëzhgohet është vetëm një herë, nuk përseritet më, dhe në fakt të vëzhgimi kërkon shumë ko për të arritur në përfundime. Sërti të ti të ju thash fëmijët në ko për, sa ata u bën 24 vjeqë, psikologët i kishin në mbiqyurin e tyre për të realizuar studimin. Pra është, janë studime shumë vjeqare, dhe cilat në fakt, psikologët për arsye të shkencës të tyre, por dhe për, për hirtës e vërtetës, unë duhet apohoj, janë shumë të durushëm në kreasim me studiusit dhe shkencave të tjera. Sepse kanë bëjnë me qënë njërzore, dhe qënë njërzore nuk manipulohen kolaj nga psikologo dhe nga shdo person tjetër. Një metod tjetër e studimit është studimi i rastit. Në fakt të individ është vetja e ti, dhe prandaj psikologia nuk meret shumë me analizën e pjesës sociale, të turmave të njerëzve, mërët më shumë me individin, me sildhin e ti. Sigurisht që njerës të ndryshëm kanë jetën e tyre dhe për ta mund këtë probleme që lidhen me jetën e tyre. Një pjesë e rëndësishme për shumë dhe studimeve të rastit që janë zhvilluar në psikologi, kam patu lidhe me personajë të caktuar që ndoshta dhe ju i njihni, por që informacioni që japin ata shumë specifik dhe shumë personal. Për shëmbullë, shumë rastet e njerëzve në kampit e përqendrimit janë studiuar në psikologi. Eksperimentet me ta, si shda themi dhe më pas, uh, u bon që nga mjekët të nazist i përdorën uh, që futët uh, në kampin a uh, u për shëmbullë, u përdorën shumë njerëz të dënuar, të burgosur, uh, që futë, për arsye eksperimentale, për të bërë eksperimentet, së të mos me, me kujtesën, me memorien e tyre, dhe studimi e rastit i këtyre njerëzve që mbetën të të gjallë nga kampet e përqëndrimit, është një studim që do ko, stimuloj, do një ko shumë gjatë, do të mërëz vetëm me atë person, dhe në fakt studimi studimi rastit për mua është interesant nëse duan bëjmë një, letemi një koncept historik. Psikologia dhe historia, ose dhe të themi psikologjia e një individi në një periud historike të saktuar, si e ka përjetuar a i, për, është përdohur në psikologji dhe shumë e rëndësishme dhe për ne pasarësit e historis, për ta ledzuar dhe për ta diskutuar ata. Mirë po, kjo metod është një metod që kërkon shumë ko me një person, shumë ko për të ledzuar uh, veprat e ti. Dhe unë në këtë slajt kam vendostur figurën e njëk një besoj, është vajza Ana Frank, uh, e kemi bërë në letërsi, E kemi bërë dhe në filozofi, ditarja Ana Frankut është një nga veprat më të bukura për të ledzua nga pikpamja historike dhe psikologike. Një vajzë 13-14 vjeqare që fillon dhe përshkrua në mënyrë të detajuar në ditarjën e saj. Historin e familjes e saj, dhunën, frikën nga nazistët, frikën e zhdukjes të familjes e shfarosis e saj, është një mrekulli për ta studuar dhe në ditarin e Ana Franku gjendë detaje psikologjike shumë të bukura, si pas të cilave ajo të regon që dhe izolimi të tjera ati ku rru në fund, në shtëpin, e saj ishte një kuposht, ishte punishtë dhe si për rinjë familje e saj e fshehur për të mosu kapur nga nazisët, kërcitja e drasave nësa ta shkoni në tualet mund të rezikon të jetën, dhe detajet të tila që janë psikologjikisht shumë dëmë thënëse, e bëjnë ditarin e saj shumë të bugur dhe një objekt studimi për psikologët, pikër ishtë për të reguar si shtë trajtuar këj grup njerëzish, për mes ditarit të Ana Frankut, një grupimi madh njerëzish të një grupi etnik, që u shfarosën nga nazistët Gjerman gjatë luftës së dytë botërore janë sigurisht mere të mere jetuara nga njërës që i mbjetuan luftës, lufta gjithmon ka trauma, që për psikologët janë totalisht një objekt dhe një një frym ose një një bazë, një burim i rëndësishëm i diskutimit të psikologjisë së luftës, frikës së njerëzve, dështimit, zhdukjes, apo eksistencës, që është që është jam e madhe jetike për psikologun, Ana Frank të regonë në ditarin e saj, detaje shumë të bukura dhe metoda që përdorë psikologu për ta njohur Ana Frank unë dhe atë të shka jo pohon, është pikërisht një studim rasti që kërkon shumë ko, por nuk mund të uh, uh, nuk mund të bëhet studimi e rastit me një përgjithsim për të gjitha ta që kanë qënë si ajo, po marë rastin konkret që po diskutojmë në mësim së bashku. Naturisht, eksiston pak dhe reziku i ndjeshëmërisë emocionale, përveç faktit që psikologu është shumë real, është duhet jetë shumë i ftohtë emocionalisht ndaj e klientit me të cilin merret ose duhet jetë shumë i ftohtë edhe për të mos u familiarizuar me të. Në fund fundit dhe psikologët janë që në njerëzore dhe gabimisht mund të ndodhë që të familiarizohen dhe kjo çon në paksimin e shkallës objektivitetit që jep metoda. Metoda e studimit të rastit. Kjo është një metodë që është përdorur edhe tek ju. Sondazhi është një pyetësor, i cili bëjt në një numër të math, njërzish, një numër të caktuar njërzish, sigurisht që dhe ju keni bërë një pyetësor, të cilin e bërë në psikologja e shkollës në filim, që ka pyetje të orientimi tuaj dhe ajo që shkolla duhet di për se cilin zëndës me të cilin ne mësusit punojmë. Pyetësori dhe sondajji bëjt shumë shpet dhe mërë një sasi shumë e madhe informacioni për disa probleme ose për një dukuri, ose, një, ose mund tjetë një opinionë për një komendit saktuar, por naturisht që dhe numri njerëzve që marrin pjesë në një sondazh është shumë i madh. Sigurisht që e, pjesa se sa njerëzit flas për e, auditorin shqiptar, flas për shoqërinë shqiptare, pjesa që njerëzit marrin pjesë në një sondazh dhe plotësojnë pyetësorin, jo gjithmonë është reale dhe jo gjithmonë njerëzit janë e, ok me detyrën e tyre, me atë çka ata duhet bëjnë. Por e, dhe kjo natyrisht në këtë metodë jepet pak si kufizim sepse për sa kohë një të një sondaj, të një pyetësorë dhe japë mendimin e tyre, pak ju intereson se këj mendim mund të shërbej për të ndryshuar një koncept, një teori në psikologi. Një pjesë e pyteve të sondaj, për shumë nuk plëtësën fare nga, nga njerëzit, nga ta që janë uh, pjesë e sondajit, ose uh, shumë pyetje të tyre mund të marrin përgjigje të pasakta, sepse vetë individet ndonjëherë nuk gudzojnë të japin përgjit në sakt. Ne shqiptarë kemi pak prit të përgjigjemi, edhe për të japim opinion kështu të hapura, kundështu se ose mendime tona, gjë që ndoshta është pjesës së shkuarë sonë, të diktaturës, për që kanë dikuar në psikologjin tonë dhe transmitohet edhe sot. Kështu që këto kufizime e bëjnë në metodën e sëndajit metod paksa të, të kufizuar, por që për hirtës e vërtetës, kjo metodë përdoret shumë. Sondaje që bëhen so, bëhen sondaje i vetëm të karakterit psikologjik, për bëhen dhe për zgjedjet, bëhen dhe për votimet, konceptin psikologjik të njëse për politikën. Dhe në fakt, psikologët kanë bërë edhe në Shqipëri sondaje të cilat kanë patur lidhje pikërisht me pyetësor që kanë patur uh, drejt për drejt uh, raport me politikën shqiptarë dhe me procesin e votimit në Shqipëri. Rezultate sigurisht janë gjithmon të manipulushme, janë rezultate të cilat uh, ne duham të jenë shumë të vërteta, por jo gjithmon njësi përgjigjen sakt me idejnë që nga që janë dhe anonime, sondajet dhe në përgjësi bëhet anonim një pjesë e madhe për psikologun për arsyet të etikës të ti, ka dhe sondajet që bëhen me emrat të njerëzën, nëse të e që shtrojë dhe opinioni që rëndësishën për të ditur mendimin e shdo personi. Do të kalujmë pak të intervistat. Në fakt, intervistat ju keni sëqaruar dhe diskutuar ndoshta edhe në lëndë të tjera, thjesi një mënyrë uh, për të bërë intervist pune, për të shkuar dhe për të treguar se kush jam unë dhe pse unë dua të aplikoj në një pun të caktuar që mendoj se e bëj shumë mirë. Intervista përdojrë shumë nga psikologët uh, dhe psikologët në përmjetë intervistave janë balë për balë me personin që intervistohet. Uh, kjo është baza e gjithshkaj që vjenë më pas, e shdolloj komenti që psikologu bënë më pas, ose e shdolloj përfundimi që a i nëzjerë për personin të cilin ka intervistuar. Pra ndaj, psikologët janë orientuar dhe specializuar të përdorin uh, lojtë të ndryshme të intervistave. Uh, për shumë, në qoftë se flasi për intervistat të pas strukturuara, gjusëm të strukturuara, ose intervista këto dy të parat, që unë kam shënur, janë intervistat të cilat uh, nuk kanë një rend të caktuar të pyjtive që vendosë psikologu, sepse mund të ndryshën në momenti që është në kontakt me personin që ka përbalë. Ka intervisa që nuk janë direktive, do më thënë nuk janë të drejtuara në pyjtet të caktuara dhe bëhen aty për aty kur personi shkon për të kërkuar një këshil të psikologu, por mund të të fokusuara në një qështje. Për shumë ka individ janë të pasigurt ose ndihen shumë në angth her pasere. Qëkojnë të psikologu për të reguar situatat dhe fokusohen vetëm të ky problem për të cilin ato kanë shqecim psikologu e përdor intervjiste në mënyrë të drejt për drejt. Ju e dini që është një mënyrë shumë e mirë ë, që njerëzit të rinë balë për balë dhe të jenë drejt për drejt me njerë i tjetër, dhe pastaj të vazhdojnë dhe mëtej për të kërkuar pastaj shpjegimin e dur nga psikologu. Ashtë mëtej për që aji, për mes intervjistës dhe formave të larmishme që mund të përfshi të gjithë këto elementë brënda një interviste me një person, mund të arri në një përfundim, dhe të cilin një atë deklaron pastaj edhe personit që ka qënë aty, dhe naturisht që a i merë uh, dretimin e dëshëruar ose merë pjesën e mirë të këshillës të psikologu për nëndryshuar gjëndin e ti të angte, si që përmondëm në rastin konkret. Por gjithë që mërë në intervjist janë të shumëta, janë të gjithë tanshme, janë gjithë përfshirëse dhe psikologu në djetë uh, i informuar për atë që a i do kërkoj dhe për atë që ka duhet të bëj. Por, intervjista kërkom punë, psikologu nuk mund më, më mërë vetë me një person, besoj është e qartë, gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë ditës, por uh, për sëri uh, intervjista është si përfajsore. Nuk mundet kur për mes të kuptosh lidhjen shkak pasoj. Pra, bërë aktësielje, sepse shkaku është kjo gjë. Kjo lidhje nuk zbulohet gjithmonë. Nga njëherë ti mund të t'jesh në angst dhe para një provimi, nga njëherë je në angst edhe pa e kuptuar. Vje në shkollë në mëngjes e thua, se si jam sot, si kur do më ndodhi diçka, dhe me zi si për të ndodhi pati të diçka, për të justifikuar të angstin e mëngjesit. Pra ju gjithmonë lidhja shkak pasoj e dukurive dhe sielive të njëriot të individit janë të qarta për mes intervistës. Për uh, këta arsye, Këto lidhje përcaktojnë në psikologi për mes dy koncepteve që janë metoda e korelacionit dhe eksperimentit. Fjalla korelacion të dashur maturant do të amba një mund do të regoj lidhje mi disë dy masive. Mund të jenë dy ndryshore që uen, mund të gjeni dy variabla. Dhe variabla ju e keni bërë x dhe y në matematikë. Ndryshimi i x-it në paracitje grafike, si e ndryshimi dhe të y-it. Jo më kotë dhe në tabelë keni një pasyurim grafik të një korelimi që janë dy madhësi, që farë ndodhë kur njëra madhësi rritët. Unë do të dëshërojë atë jepja një dy modele të korelimit, që janë të thjeshta në fakt, le temi, u i vlonë në 100 gradë Celsius. Ka korelim, sigurisht me distyre ka një lidhje, që do të thotë, u në gjëndi normale mund të ketë temperaturën e mjedisit, me rritin e temperaturës u ndryshon njëndin agregate, kalon nga lëngë në gazë. Pastaj, nëse flasim për uh, pjesën se korelacioni të regon një lidhje me disë dy madhësive, këj korelacion mund tjetë pozitiv ose negativ. Ndryshimi korelacionit pozitiv është që rritja e madhësis x qon pa tjetër në rritjen e madhësis y. Për shumbull, uh, sa më i madhë të jetë motivimi i mësuesve në punë, ashtë më e madhës kënajësia e tyre. Pra, rritja e motivimit, që në rritin e kënajsis në punë, dhe shumë, kjo shumë e vërtet, edhe si shumbull, dhe si korelim, edhe si mardhën i midis dy madhësive. Ndërsa korelimi quet negativ, atëhere kur rritja e madhësis së parë që paraqesim ne grafikisht, që në ullin e madhësis së dytë. Për shumbull, këtu të kërë shumbulli që kam vendosu në slajt, janë është një korelacion pozitiv. Të dyja janë rritje. në qovë se njëra rritja tjetëra zvëklohet, sigurisht që Uh, uh, kemi të bëjmë një korelacion negativ dhe malsit nuk shkojnë uh, bashkë me njëra tjetërën. Për shumbull, sa më shumë të rritë e temperatura aerit në klasë, sa më nëzeti jetë, a që me ullët është vëmëndja e nëzënzve në mësim. Kjo është e vërtet, në muajt e nëzët të verës, shkolla praktikisht është pushim. Pse? Sepse koncepti i vëmëndjes për psikologët shkollor paksohet nëse temperaturat janë shumë të larta fillon vapa, fillon djersitja, nuk je mirë me vetën tëndë dhe sigurisht nuk mund të t'jesh i vëmëndshëm në orë të mësimit. Për këta rësue, korelimi shprej një lidje të jashtë me midis dy madhësive, dy variablave ose dy ndryshoreve të cilat në fakt janë gjithmon bashkë me njëra tjetërën. Diku mund t'jetë korelacion pozitiv, kur të dy e janë në rritje, por mund t'jetë dhe negativ, kur njëra është në rritje, tjetra është në zbritje, pra janë të kundërta me njëra tjetërën. Do të kalëm të tanit e një tezë tez shumë e bukura e psikologi, që ka të dhëmë eksperimentin si metoda e sukcesnë në psikologi. Në fakt, eksperimentin në psikologi është i vështirë për të realizuar. Kërkon një pjesë, vetëm pjesën e uh, dakortësisë njërës, dhe që marrin pjesë në eksperiment, të cilë duhet ta din që janë objekt e eksperimenti, por naturisht eksperimenti kërkon në psikologi dhe shpenzimet të shumëta, sepse i edhe zgjatë në kohës si e eks por dhe nuk mund të përsëritet shumë herë. Eksperimenti fillon me një përgatitje shumë të madhe para prake në psikologi. Nuk jemi në kimi të dashur maturant që ta kuptojmë disa herë në mjedisin bazë ose atësit me letrën e lakmusit dhe përsërisim 20 herë sa të nga fiksojt në gjyra që merë letra, blu ose violet, ndërsa në psikologi eksperimenti bëhet me njerëzit që do të thotë sa do gati të jetë një person me të, me ndjenjat, emocionet, kohon, nuk mund të luet pa fundësisht. Sot për shumë në botë, shumë eksperimente psikologjik janë të paguara dhe të paguara mirë. Sepse një rju të rritit nga jeta normale, për të qënë pjesë e një eksperimenti. Uh, në faktë, eksperimenti shpjegon lidhjën shkak pasoj të dukurive. Ka patur eksperimente në psikologi që kanë zirë teza, teori psikologjike shumë të rëndësishme që ne do t'i bëjmë gjatë kursit të psikologisë. Nuk ka vendosur dy foto në slajtet që ju shikoni, Ka qenë një eksperiment i bërë nga Milgram, një e, psikolog e, shumë i rëndësishëm, mund të kemi rasta për sërrisim edhe më pas, a i bërë një eksperiment në lidhje me bindjen e njerëzve në shoqëri. Dhe eksperimentit ti e, mund të ledzoni dhe keni materiale plot për të eksperimentit ti ishe një eksperiment që u bërë realisht. E, mirë po, e, pati probleme sepse një pjesë e njerëzve që rranë dakor të merë një piesë në eksperimentu të roqënë. Milgram të regoj që bindja njerëzve dhe i e bëri këtë në formën e pyetësorve, pyetjeve. Personi duhet të bindej për pyetje nëse përgjigja ishte po apo jo, si së bënd të drejtu e si eksperimentit, dhe nësa i e të përgjirën e kundërt, në trupin e ti, në formën e ndëshkimit, në thonë za, kalon të rrymë elektrike, sigurisht me amperash, me voltaj shumë tullet, të ullët, që së mund të rezikon të jetën njerëzve dhe mirë e tyre, por njerëzit, thoshin pasaj, po, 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 jes, jes, vetëm nga frika, nëse do të hynë të rryma në trupin e tyre. Pra doli një ide, një tez, që u vazhdua dhe më vonë pas mil që njërës të binde në njërë nga frika. A binden një nga frika? Pse jo? Ka ndodhur, në jetën e zdo njëri u ndodhë bindemi dhe nga frika. Bindemi nga autoriteti, bindemi nga dhuna, bindemi se s'duam të kemi konflikt me njërës dhe tjerë. Themi po, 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 edhe nëse brënda themi jo. Të gjitha këto justifikojnë eksperimentin që Milgram realizoj me disa uh, njerës të cilve ju mori mendim dhe kërkojë sigurisht edhe mbështetje, por një pjesë të tyre një pjesë të tyre kërkuan pa tjetë të dilni një ashtë dhe të mos pranon vazhdimin e eksperimentit, dhe shkërësisht normale, është gjithë dhe njerëzore, është të vështirë të eksperimentohet. Sot, ka ndryshuar kushtet e eksperimentove në psikologi, është pak sa më e letë për kognitivistët, për studimin e përqeseve mendore, për studimin e traumave që pësën truri, që kanë lidhe me spitalit, ndërsa pjesa e sielje, studimit e sielje, si janë paksa më dëvështira. Me gjitha të eksperimenti, ka disa element, ka në ratë të parë, dështrojt një hipotezë. Pra, dështrojmë një pohim që duhet vërtetuar. Kjo është hipoteza. Për shombull, para shumë vitesh, para një 12 vjetës, kështë një opinion një shumë pozitiv për mësuesit Dhe u dha idea që uh, sa më e lartë jetë paga e mësuzve, a që më mirë do punojnë ata në klasë. Dhe kjo hipotezë, uh, në formën e një pyetësori, një sondajji, por u eksperimentua me disa mësues edhe në Shqipëri, në, në zona të caktuar e Shqipëris, dhe uh, u kërkua mendimi tyre brënda eksperimentit, si do vepronin ata me klasat, pra kishin nevoj thjesht për pagë më të lartë për të punuar më mirë, Në fakt, pavarësisht se njerëzit edhe sot na gjykojnë për fat të keq, pjesa më e madhe e mësuesve nuk ishin për pagën. Paga vinte e treta në radh. Komenti i parë dhe kërkesa e parë e mësuesve ishte motivimi, ajo që thash pak më herët. Sa më i motivuar të jetë mësuesi nga shkolla, drejtuesit e shkollës, komuniteti, prindrit, nxënësit, pra mësuesi ka nevojë për një faleminderit. Ky është motivimi. Domethënë, pjesa e pagës vinte më pas, por nuk ishte kryesore. Pra eksperimenti vërdetoj hipotezën që mësusi nuk kri në punë thjesht për të marrë të pagë, se përte ka një mision shumë të rëndësishëm se kaqë. Dhe unë për këtë jam e bindur, jo vetëm personalisht, për flasë në emër gjithë kolegëve të nderuar mësusi që punojnë në zhdole kushti, në zhdole situate për qënë pra njushë për të bërë bërmësim edhe në kushtet të veçanta speciale si që janë këto. Ndryshoria e panvarur dhe e varur, Ndryshoria e pavarur është ndryshoria që ndryshojt, ndryshoria ose elementi të regullësi që ndryshojt nga psikologu. Për shumbull, në qoftë se do të hedhim një ipotezë, kemi edhe në slajdin tjetër, dhe psikologu e ndryshon të të pavarurën, e varura varet automatikisht nga jo. Pra në qoftë se rritet dhe ndryshojt njëra, do të shikojmë si vazhdo në tjetra. Grupi eksperimentit është për shumë në qoftë se eksperimentit do të bëjt me një grup në zënsish do merin maturantët, këta që e në grupë eksperimenti, kurse grupi i kontrolit është pjesa tjetër e maturantëve për batë të cilve vendoset eksperiment që do të bëhet me grupin e eksperimentit. Dhe vendosen konceptet për balë dhe psikologu pasaj, naturisht që përcakton tezën kryesore, përfundimin kryesore të ti dhe jep konceptet e ti në lidhje me eksperimentin ja të marrë një ide hipotetike që kemi shprehur e, në slajt, e kemi, kemi dhënë me një fotografi të një djali të vogën, për të avërtetuar, a është e vërtet, hipoteza që kemi shtruar dhe a duhet e eksperimentuar, a duhet provuar në familjet shqiptare, se mjedisi familjarë ku rritet fëmija nësë është i dhunëshëm e bën agresiv dhe fëmijën automatikisht, në pamit par duket si kur kështu është. Në fakt nuk më do të gjithë më në kështu. Kështu që psikologët mendojnë disa komente, disa element, ose disa uh, format të tila të ideve hipotetike tonat, naturisht duen vërtetuar dhe duen eksperimentuar. Letë themi, sa më e madhe tjetë dhuna në familje, a më agresiv bët fëmi. Atëre, kjo duhet eksperimentuar, sepse në do dhe njëherë, që fëmi që rritë në familje shumë të dhunqme, bënë shumë social. Sepse e kam përjetuar në kuris të tyre dhunën, të keqen, negativitetin e një familje dhe duan që mos e provojnë më në shoqëri. Ose mund të jenë agresiv, janë agresiv në familje. Edhe kjo duhet vërtetuar. Familja, babai ose nëna i dhunon. Babi dhe mami në këtë moment nuk ka çfarë të bëjë, sa ishi i vogël dhe fizikisht, ama në trurin e tij, në psikologjinë e tij ai thot: "Prisni pak sa të ritem, se ajo tregoi unë." Dhe në kohë që është duke u rritur, çfarë bën? Provon dhun me kë? Me bashkëmoshatarët, me ata që janë me të njëjtin nivel fizik, psikologjik si a i. Pra, me një bashkë më shatar, i mund të aprovoj dhunën, po me prindrit jo, ja si u prodhua agresiviteti. Këto ide hipotetike janë pa fund në psikologji. I vetëm për qështjën e dhunës, por dhe për qështjën e depresive, dhe për qështjën e emocioneve, dhe këto në fakt, vërtetohen dhe eksperimentohen sot. Eksperimenti ka të mirën e madhe që të mbani mënd, që zbulon lidhjen shkak pasoj të dukurive. Nësë zbulem lidhjen shkaksore, fenomeni është i zgjithur. Pra, të gjitha këto pjesë të metodave që unë ju përmënda në psikologi, përdoren nga psikologët në varsit të rethanave, në varsit të situatës dhe të personave që marim pjesë në një studim psikologjik. Të gjitha metodat edhe mund të alternohen me njëra tjetërën, më i vështiri për të realizuar është eksperimenti, por në fakt ai është më i suksesshëm dhe ndoshta unë do thoja nga eksperimenti vin pastaj të qarta të gjitha idetë dhe tezat psikologjike siç kemi siç i kemi thënë ne deri tani në mësimin që dëgjuam. por kjo eksperiment ndikon shumë të kënjerëzit, ju thash, shumë e rëndësishme që njëri ju të kuptoj se deri ku kjo eksperiment nuk të cënon njërë qënin e ti. Për shumë, ka shumë psikologë kognitivis që kam bërë eksperimente psikologjike, të përjetimit psikologjik, por për studime në funksion të farmaceutikës apo të produkteve kosmetike. Sigurisht që ata e kanë bërë eksperimentin dhe në momentin ku personi ka qënë pro eksistencës në eksperiment. Në momentin që njerëzit e, nuk durojnë do të më, ose ju bëjt e pamundur mundur eksistenca, sigurisht që ata kanë lëvizur dhe janë zvëndsuar me njerës të tjerë. Pra nda eksperimenti mund të bëjt me një grupë persona që kanë rëndë dakor për të marrë pjesë në të, por unë besoj që përmes eksperimenti përgjithsimet bëjnë për atë grupë për atë hipotezë që shtrohet, për ato ndryshore dhe pikërisht për këtë psikologjia nuk është asnjëherë e realizuar dhe e përmbushur njëherë për gjithmonë në teza, ide, koncepte, drejtime. Eksperimentet në psikologji sot janë të shumta, vazhdojnë, ka eksperimente që kanë vazhduar për vite e vite me radhë. Uh, ju ndoshta nuk e besoni sot, por ka patur psikologë që kanë bërë eksperimente që kanë zgjatur edhe 12 uh, vite rresht uh, për të treguar devocionin e tyre në punën që kanë marrë përsipër, për të reguar që eksperimentin atë qonë zgjidhjeve të sakta dhe pasaj drejtë tezave që marin të drejtën për qënë autentike dhe shkencore. Juroj sukses në studimin e psikologjisë dhe faleminderit për vëmëndjen. Takojmë i orën e ardhshme.